Në të dalëm pas këtë shqiptare kaq të lezetshme për të rikthyer vëmendjen dhe fokusin tek ashtu sikurse ne e prezantuam absolutisht speakeren më të lezetshme që kanë parë ndonjëherë live. Mirëmëngjes dhe mirë se ke ardhur. Nice, mirë se vini. Mirë, Besmira Pelushaj, në speaker live është në orë, po neve do të vim fare kur nisim të bënim të bisedë, ndërkohë që ju e pozicionit Bibi Rexën. I duhet me Besmira me idenë që zakonisht po thonin që speakerat e lajmeve krijojnë një lloj standardizimi, duke patur parasysh që lajmet meritojnë seriozitetin e duhur. Dhe kur shikoni intervista që flasin për jetën personale, duket sikur janë ndryshe. Kështu që sot do mundohemi të bëjmë gjithçka që ndjesh sa më komode me ne. Faleminderit. Etill do të jetë sigurisht intervista. Ne duam ta nisim me mëngjesin. Të shohim që po ashtu sikurse edhe neve dhe ti shpeshherë je pjesë e edicionit të lajmeve, se sigurisht edhe ju keni turnet tuaja. Kështu që si është zgjohesh herët, si është tani së ditën, si nis dita jote? Përgjithsisht, dita ime nis herët, duke qenë mama e dy fëmijëve, zgjohem në mëngjes herët për të bërë gati për në shkollë djalin tim të madh. Dhe pastaj sigurisht mbritja në Ora News, në Ora tani më sepse është bërë edhe ndarja e televizionit Generalist dhe televizionit të informacionit Ora News. Përgatitja për emisionin e lajmeve të mëngjesit është fleshi informativ në orët e para të mëngjesit, fillimisht dhe më pas vijoj me edicionet e tjera të gjatë ditës, edicioni orës 12, edicioni orës 16. Këto kërkojnë një farë para përgatitje, fillimisht, sidomos në pjesën e intervistës, sepse ne në edicionin informativ, kozgjatja tjetër është rreth një orë, dhe gjysma e edicionit është i përshëndruar tek intervistat live me temat aktualitetit kryesisht edhe personazhet ftuar nga fusha të ndryshme, nga politika kryesisht, nga ekonomia, ashtu si kishit edhe ju sot një panel, një pjesë e tyre kanë qenë ftuar edhe në studion e lajmeve. Nga kultura, nga sporti, nga i prek të gjitha. O thuaj se të gjitha. Dha, Besmira, mua më bëm përshtypje diçka. Ti je shumë e pashme, jam e sigurt ti e di këtë gjë. Faleminderit. Nuk ndos shpesh, të paktën në Shqipëri, vetëm nëpër botë, nuk para ndos shpesh që vajzat që janë shumë të bukura, po nga ana tjetër edhe të zgjuara, se duket që nga momenti që ti fillon të komunikon me njerëzit që je njëri që nuk je thjesht e bukur, jam e sigurt për këtë dhe e ke treguar me kohë. Si ka mundësi që je fokusuar vetëm tek te lajmet? E ke menduar ndonjëherë të bësh për shkakun show ose të bësh prezantim tjetër? Program tënd, një emision tënd. E kam menduar, por ndoshta do jetë në një moment tjetër, në një moment tjetër. Fillimisht jam, për momentin jam ndje mirë tek lajmet, sepse, shiko, rrugtimi im ka qenë shumë i natyrshëm. Kam punuar fillimisht pas kuintave në redaksi televizive, jam mësuar me lajmin, pastaj më erdhi propozimi në tema televizion ku unë kam punuar fillimisht në Vision Plus, pastaj në tema televizion për të bërë edhe moderatore. Dhe pas diçka rreth 6 muajsh aty. E kishe në ambicien tënde të dilje në ekran? Shiko, më pëlqen e televizioni, nuk mund të them se nuk është një ëndër e çdo vajze. Të paktën unë e shoh kështu nga jashtë. Pastaj kur përfshihesh brenda, kur sheh mënyrën se si funksionon, kur sheh lajmin, domethënë ka qenë shumë e natyrshme. Ka ardhur ky propozim, unë e pranova dhe pastaj ndodhi që vazhdoi ky rrugtim edhe me propozimin edhe me ftesën e bërë nga Radio Televizioni Ora nga drejtuesi, i cilët sigurisht në këtë moment dua t'i falenderoj edhe për mbështetjen dhe për besimin që më kanë dhënë. Patjetër, edhe ne i falenderojmë shumë. Është në fakt patjetër se ne jemi këtu si një familje e madhe dhe unë dhe Kevi që jemi të rinj ndiejm shumë këtë atmosferën edhe energjinë pozitive që ka edhe harmoninë që është krijuar këtu. Të bëhen lajme të rutinë? Po. Po, por është e pamundur të jetosh pa lajmet. Nuk mund të them që kam qenë shumë e apasionuar pas lajmit, por tani kam pjesë të pandarë. Do me thënë, në çdo moment i je lidur qoftë me një personazh, qoftë me një histori njerëzore, qoftë me atë çfarë ndodh në ngjarje të momentit, sepse të punosh në një News TV, një televizion informacioni, është pak e vështirë. Në kuptimin që në radhë parë duhet të mbulosh ngjarje shumë të rëndësishme, ngjarje të cilat ndodhin në një moment të caktuar dhe ti je edhe pa përgatitur. Edhe në kohë reale, kështu që kur ti realizon një intervistë me një të ftuar që ti e di për çfarë do ta pyesësh, e di temën, ku do përqendrohesh, e di çfarë kërkon të nxjerrësh nga ai. Ndërsa kur je në ngjarje të drejtë për drejtë live, siç është për shembull, siç jam shumë në ngjarjet e protestave, raportimi i tyre, qoftë ai periudhat zgjedhore, periudhat zgjedhore. Le të themi që lajmi është i papritur. Lajmet e kronikës për shumë, ato janë pak më të vështira, sepse këtë bësh me jetën njerëzore dhe sigurisht ndonjëherë ne bëhemi edhe lajmtar të ngjarjeve jo të mira, të incidenteve tragjike.
dhe kjo është pak e vështirë për t'u menaxhuar, por në momentin që kalon një periudhë kohe, ti merr atë eksperiencën tënde dhe është pothuajse e pamundur pastaj të shpëtosh edhe nga lajmi, gjithkohës duke dëgjuar lajme. Kush ka qenë momenti më i sikletshëm gjatë gjithë karrierës tënde? Ndoshta një moment i vështirë, ndoshta ky që po shohim tani që na u drodh toka. Ndoshta dhe ky. Edhe ti reagove me një ftohtësi të lahtashme se kur atë Beti Besmira ka qenë në transmetim edhe filloi të tundet e gjithë studit. Kjo video bë virale. Ka qenë një moment i sikletshëm për hir të së vërtetës dhe po çosh reagimin tim, unë shikoja dritat sipër sepse tundeshin ato momente dhe sa i qetë s'ka mundësi. Ndonjë prej tyre mund të mbinte dhe vazhdoja dhe komentoja. Tani duhet të shpjegoj diçka që kjo është pjesa e dytë, domethënë kjo është tek lëkundja e dytë e tërmetit të 21 shtator. Lëkundja e parë ishte më e fuqishme dhe sigurisht që u trëmbëm të gjithë. Një pjesë e kolegëve në studio vrapuan. Un edhe në atë moment isha pak e utuar sepse nuk dija çfarë të bëja. Edicioni është live, nuk mund t'i ikësh ta lësh edhe të gjithë ikën te rrie jepi live. Un vazhdoja të shkoja në studio. E veshur me taka, më kupton, është pak e vështirë të vrapoj dhe të kesh atë sportivitetin që kam dhënë për shembull. Ti burime dinjitet aty po. Dhe un po shndroja me dinjitet stoike vetëm kur u kthye një nga djemt e falenderoi Rimin dhe besa të lutem hajde sepse të harruam edhe ty. Kjo ishte momenti parë. Pastaj futem, fillojnë lidhjet e drejtë për drejta, njerëzit kishin dalë jashtë, bëm lidhje me gazetarët tanë, që ndodheshin në terren dhe filloi lëkundja e dytë. Në këtë moment unë po lidhesha me qytetin e Korçës, me kolegen Lediona. E dyta ishte më e fortë? Po, e dyta ishte më e lehtë, është. Dhe e para ka qenë më e fortë, po. Po, dhe këtu unë shoh që ka një, domethënë një mënyrë që më ikën pak zëri, panik, sepse një lloj paniku, sepse dhe vazhdova të flisja, por qëndrova. Pastaj komentet kanë qenë, videoja u bë virale, por në përgjithësi kanë qenë pozitive. Dhe këtë moment e kam po, e kam vendosur edhe në CV sigurisht. Kudo që të shkoj, domethënë jam e aftë për balloj edhe nuk më tund asgjë. As tërmeti nuk më tund. Mira, jam kurioz di diçka. Unë Dariola çdo mëngjes lexojmë gazeta. Kemi të orarin e gazetave, shtypi ditës, edhe sigurisht na duhet her pas here të bëhemi serioz edhe diçka që unë kam jashtëzakonisht të vështirë të mos komentoj atë që lexoj. Kështu që dhe ka pas shumë raste në fakt që Dariola unë bëj diçka deri ashtu, domethënë ishte nevojshme. Lexoj diçka që serioze dhe nuk rido të pa edhe atë mendimin tim edhe sidomos kur lexoj diçka që mos më pëlqen apo mendoj që është e padrejtë. E kuptoj çfarë thua. Si ndodh ti je lajmëtarja e lajmit edhe njerëzit të shohin ty si si thash lajmëtarja, po të ndodhë që të kesh një lloj revoltimi tuaj që të jap mendimin tim? Po, më ndodh, por në momentin që ti jesh për të shohur informacionin, i jep lajmin, informacioni duhet të jesh e ftohtë dhe sigurisht edhe subjektive. Ka ndodhur që ka pasur dhe momente kur jam përfshirë, për shembull, ka ndodhur në një ngjarje raportoi për një person që kërkonte të hidhej nga një lartësi, ne kemi qenë drejt për drejt, ora e mbulonte ora news në atë moment. Gjithë këtë ngjarje kanë qenë tension sigurisht i madh dhe në një moment të caktuar nga redaksia ma vendosin në telefon zotrinë që kërkonte që të kryente këtë akt dhe ishte e vështirë. Ishte e vështirë sepse domethënë ti ndikohesh në këtë moment. Është një njerëz që kërkon t'i jap fund jetës. Në farë forme duhet bëj edhe psikologen. Ti duhet bëj edhe psikologen. Edhe kjo ka qenë edhe një nga ato momentet e vështira dhe pastaj rjedha ngjarja vazhdon, ti duhet të bësh raportimin, duhet bësh mbulimin e ngjarjes, nuk mund të fokusohesh tek gjëra personale. Shiko, ndoshta tek intervista pastaj është më ndryshe, ti mund t'i japësh edhe ndonjë shndrim, por zakonisht nuk mundojmë të bëj opozitarin me çdo të ftuar që kam, opozitarin me argumenta sigurisht, sepse nuk mund bëj opozitarin edhe pa sens në një farë mënyre. Për botën e televizionit thonë që është një botë e egër, një botë e ashpër. Po, kur flasim për botën e televizionit dhe se sa e egër është, më tepër kam përshtypjen që njerëzit kanë parasysh pjesën e spektakleve, pjesën e emisioneve, pjesën e programacionit. Në fakt, ekziston një lloj sfide edhe brenda sektorit të lajmeve? Sigurisht. Po, ajo është pjesë e pandare punës të çdo njeriu. Sigurisht që ka e rëndësishme është mendoj unë që çdo kush prej nesh të paraqitet më shumë nga vetvetja.
Unë jam munduar të jem vetja. Sigurisht kam parë, kam ndjekur edhe modele, qoftë në Shqipëri, qoftë edhe modele të huaja. Keni në Shqipëri për shkak të çka e qep shumë moderimit. Po nuk dua të përmend emra, por sigurisht që i ndjek kolegët. Aha. Po nuk e di pëlqen fare pa përmendur emra sigurisht. Ja, filluan këto pyetje do. Jo, s'dua me emra, se s'do bëjmë sot skemë si japim portaleve që. Material. A ka realisht speaker të këqij në Shqipëri? Jo, nuk do thoja të këqij, do thoja pa eksperiencë. Sepse me kalimin e kohës të mëson vetë puna, është si puna e asaj shpresë që thonë noti mësohet në det. Edhe moderimi, spikerimi, sidomos në News TV, unë me këtë parim jam që duhet ta përjetosh vetë çdo lloj situatë që pastaj të dish ti bësh ballë në momente të caktuara. Sepse nëse ti nuk e di çfarë të ka ndodhur në një moment, nuk di si, për shembull, në rastin e sulmeve të Brukselit, ishte diçka e papërgatitur për gjithë dhe krejt bota ishte e papërgatitur për një ngjarje të atyre për masave. Dhe në ato momente ti ke të ftuar në studio, ke lidhje të drejtë për drejta me njerëz që kanë qenë dëshmitar aty, me njerëz që janë të përfshirë, edhe të gjitha këto pastaj sigurisht të japin atë lloj eksperiencë që në një ngjarje tjetër në të ardhmen mund ta menaxhosh më mirë situatën. Jam kurioze shumë të di se si ti e përjetove tranzicionin nga një televizion i cili ishte i fokusuar dhe i përqendruar gjithë tek informacioni në të kaluarit tek një televizion që është generalist, ku programacioni është shumë i gjerë se sa vetëm fokusi i lajmeve. Kjo është pyetje shumë e bukur, falenderoj. Shiko, fillimisht dua të them që unë jam mësuar me News TV dhe duke qenë se ne punojmë në një redaksi, nuk më duket sikur kemi bërë këtë shkëputjen e madhe. Po them ne që jemi brenda stafi jon i brendshëm, por ka një lloj lehtësie, ka një lloj qetësie që të karakterizon pikërisht në këto ngjarje që unë thash, tani çdo gjë është e përgatitur, qoftë në lidhjet e drejtë për drejta që ne realizojmë në edicionin informativ të mesditës, apo qoftë edhe në edicionin e orës 16, si të thuash, gjithçka është e kopsitur kur unë dalë në transmitim. Kështu që është më e lehtë. Është version më i mirë, këpo ndihesh më mirë tani që jemi generalist? Ndihem mirë, komode, por jam mësuar edhe me këtë pjesën e mbulimit të ngjarjeve live dhe nuk më bën përshtypje, sepse shiko, edhe ora në momentin që ka një ngjarje të rëndësishme dhe ne jemi në edicion informativ, sigurisht që do ta bëjmë lidhjen, sigurisht që do të raportojmë nga tereni dhe do të kemi çdo lloj komunikimi me reporterët qoftë që kemi në terren apo edhe me dëshmitar tjerë, me personazhe. Megjithatë, fati i mirë është që neve përveç se jemi dhe një televizion generalist, Ora News nga ana tjetër vazhdon me të gjithë informacionet e duhura dhe të mundshme sepse tani më jemi në dy kanale, në RTV Ora dhe në Ora News. Bukur, në fakt unë do të flasim edhe për një pasion të ndin, ka qenë tash e themë lart e poshtë, thonë që Besmira vdes për fotografi, ti ka shumë qejf. Ja, një dëshirë, është një lloj pasioni, më pëlqen të bëj fotografi, jam e lidhur me foton. Sidomos me selfien, jemi të gjithë me atë, imagino kur ka qenë edhe Van Gogu me autoportretin, mos jemi ne. Kjo është mënyrë për të thënë që selfi, domethënë nuk është ai si profesori sa duket, se dhe për ne vetëm Van Gogun, por çe shumë. Tregon një moment të caktuar, një moment të veçantë. Po ti shohësh fotot njëra pas tjetrës, kupton gjendjen se si ke qenë ato momente. Edhe është një lloj kujtimi i bukur. Ka pasur disa sete që kam realizuar në mënyrë profesionale. Ky është një prej tyre që po e ndiqni edhe në ekran. Ku duket shumë bukur. Është në festat e fund vitit dhe është pak natyrë ndryshe nga ajo çka jemi mësuar të mshohin, nga ajo çka janë mësuar të mshohin njerëzit publiku në lajme. Pse gjithmonë flokët me këtë gjatësie? Fillimisht, me thënë drejtën, i kam pasur të gjata flokët, po nuk e di, nuk kisha të paktën edhe nga drejtoresha e imazhit, kisha një lloj sugjerimi gjithmonë që do të dukesha shumë më mirë me flokë shkurtra. Gjithmonë i kam pasur të shkurtra, flokët e vogël derisa përfundova gjimnazin. Në shkollë të lartë vendosa që të rris pak, po pastaj sërish tek modeli i shkurtër. Tani kam përshtypjen që shkojnë me fizionomin tim edhe nuk besoj se do të ndryshoj. Absolutisht duke shumë bukur. Faleminderit. Mirë, për te ekranit, për te kësaj kornizës në thojza që deri diku të imponojnë lajmet, çfarë lloj natyre është Besa? Po në përgjithësi jam natyre qetë, dua t'i kem pak gjërat nën kontrol, ndonjëherë
më shumë se ç'duhet, edhe ju kërkoj ndjesë edhe familjarëve ndonjëherë që edhe i bezdis i shqetësoj sepse i dua gjërat perfekte. Por pastaj, sidomos kur bëhesh nën me fëmijë, fillon të qëndrosh me këmbë më në tokë edhe gjërat vinë më natyrshme. A do jeti besa që fëmijët e tu një ditë të ishin speaker lajmesh? Nuk e di do t'ja ulë atyre në dorë, por për mua e rëndësishme është të bëjnë atë që duan, sepse kur bën një punë që dëshiron, duket edhe sikur nuk punon. Ashtu është. Kështu që më e rëndësishme është që ta duan atë që bëjnë. Djalin tim e kam sjell her pas here edhe në studio të orës, sidomos fundjavave, kur jemi pak më të angazhuar dhe unë dua të kaloj pak më shumë kohë me të, sepse ju e dini që televizionit mban shumë të lidhur. Dhe aty i pëlqen natyra, shumë i vogël për ta kuptuar, por e thot me një krenari që mami punon në televizion. Do kështu kur të shohin përveç ekranit çfarë përshtypjesh japi? Fillimisht e kishin me dëshirë për të më ndjekur, ndërsa tani janë mërzitur nga lajmet edhe shohin më shumë bang bang. Beza, ne falenderojm shumë që erdhe sot. Edhe unë ju falenderoj shumë. Kjo është gjithmonë një situatë me njerëz që kanë theshton mbi gjitha, po që ndër të tjera janë dhe kaq të bukur estetikisht. Faleminderit. Kushton që gota si ty që japin lajme, po janë kaq të bukur. Zakonisht shqiptarët edhe tash edhe në botë, të supozohet që zoti është i bukur për të dhënë lajmet, mjafton që thuash lajmin. Në fakt jo, ka diferencë shumë të madhe. Përkundrazi, mjafton të jesh profesioniste e mirë, sikurse është edhe Besmira që ne patëm kënaqësinë e madhe ta kishim sot në studio. Faleminderit edhe për mua, ishte kënaqësi. Po, komplimenta këtu po. Jo, këto do t'i lëm tani. Ka një lloj natyrshmërie që në bisedat që ju zhvilloni, domethënë është e pashmangshme. Domethënë në çdo moment që t'ju ndjekësh jeni të buzëqeshur, të ëmbël, ndryshe nga intervistat e mia për shembull që në një moment caktuar ka seriozitet aty edhe nuk qeshet kollaj. Ndonjëherë më shkruajnë pse je kaq e mërzitur dhe e nervikosur. Domethënë kur ti dëgjon ndonjëherë që po thon edhe një mal me gënjeshtra dhe duhet të rrish, domethënë dhe të dëgjosh, ti dëgjosh. Çfarë ke vështirë që ta kontrollosh? Do të them një sekret. Që unë ju falenderoj shumë që na ndodhet edhe neve ajo. Që dëgjojmë në një shtat, po edhe bëjmë kështu. Po. Ti vaje duke të ftuar. Jashtë do të kënaqem edhe si tash ushtosh intervista si kjo. Ka edhe një lloj kodi, kështu që ekziston mes të ftuarve për shkakun që më pyet çfarë të duash, unë do përgjigjem atë që dua. Ka. Edhe kjo është vërtet teori. Edhe një lloj, kështu kemi rënë parimisht dakord, por sigurisht duhet ngulmojmë gjithmonë për të nxjerrë. Për të nxjerrë të vërtetën e lajmit. Shumë e rëndësishme. Vazhdo të shihemi çdo mëngjes thuaj se jemi në edicionin e lajmeve, gjithsesi ishte shumë kënaqësi që sot të shihnim ndryshe. Faleminderit.